Dhe u prift zoti Bora me më fund. Faleminderit Kjo është shumë. tonë burra është tamam. I kanë rrethuar dy vëllezërit në kishë me i vra shteti. Jem bërhor se i të në zogu ta nuk e di. Kanë vra 36 vete në fund kanë vra vetë. Edhe u toft. Që sa kohë ju kënuat për këngë? Kjo duhet tash 100 vjet. Nuk e inçizojnë në për telefon, në për televizor a këso punë, se janë kënë sistemet e asaj kohët edhe shumë këngë të vjetra, si të mujt e të Halilit, e Gjersen e Salisë, e të me, vetëm u lumt, janë dy lahutar kosovarë si ata i knojt. Me e knu këngën e Paul Mhillit i to për Zotin nuk del kur gjallë. Edhe sot? Edhe sot, me e knu këngën e Paul Mhillit, vrasin ata të hipat. Po pse? Pse se Ky Kanë çështje nerit. Në atë kohë ka kanë çështje nerit edhe ky ka qit pushk e i ka vra e të tëna e ka pushkatuar shteti. Por këta nuk duhet me e knu atë këngë. Te unë e knojnë të tonë. Të familja juaj. Të familja jonë në tonë duka që në knojnë. S'është problem të. Kurse lahutën ne s'kena shtet, se lahutën e xhubletën e fellin e që tonë çopat i kanë ra fellin. As një njeri si ka në zyrë shpellin s'mund i ka ra kur. Po çopat vetëm në bjeshkë atje, që me bo, kanë marrë tub e kanë bo kështu dhe kanë mësu i bjerë në fellit se vajtojnë tonë. U i kam në Rugovë, shokët e mirë lahutar, një këtë lahut ka shkuar lahutari më i mirë i komit shqiptar në fil, në në Gjirokastër. Por i bën vetë lahutat, ka ardhur ka thënë noja më jep lahutën, po i kam thënë edhe mos pa prosh kohë. Ka shkuar në festival në Gjirokastër, po me këtë lahut. Më ka dhënë 1000 dollarin to se kom. E këta laut e ke ble? Unë pak e kom bo vetë, pak kom i shok të që punojnë bashkë. Edhe këtë lahut nuk e shes, se unë nesër më se do iku do ja lahet, jo, dhe sa se një njëri të të ruaj. Të ruajnë se një shtëpi Dukagjin se pa lahut më në s'është shtëpi. Nuk është shtëpi. Kush ta ka mësuar ty lautën? Dhe po i kam tonë, kam punu rrugash, kur kam shku te Kolnik Prena, më kanë pru lahutën e s'kam ditë se si merret në dorë, kur i më të madhe s'ka. Mbje në furkë, me tjerë nesh. Të mos jam grua me tjerë nesh. Po jam burr, atëherë mbrapa ne kom marrë të nis me mësu e fjela kuc. Sa vjeçar ishe kur e mësove lautën? Ku e më jam kënë të 45, 5 Që atëherë mësove? Që atëherë. Sot Po sa vjeç jeni? U jam 75 vjet i kom kalu, kam mushi 79. Dhe sot këndoni çdo ditë me laut? More kom pa kënua kongë me kraj si i thom na Dukagjinsit edhe te ju kënohet kjo konga me kraj, do fjalë për ten. Po Gjakova qove den. I kom para gjetit dikur me gjet, me kënua kështu me, me në fushën e gjetit. Por tash mosha bën punën e vetë këtu jenë si vetë këtu. Qyre, unë tash. 10 muaj s'e kom marrë lahutën teme në dorë hala. Pse se u kom një 20 familje këtu thotë, mos e mbash dorë këtu dhe tjetër. S'ta me një dikush. Am kupton. Vetëm me kanë malësor, ose anash tona, si e preferojnë lahutën. Se qytetin, tu, tu bën në tonë Dukagjin s'ke. Njerëz dalë, si bit, bit, ba, ba, bit, ba, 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 ja, mas një. Tropoja po. Çfarë këngësh këndohen me lahut? Tëna këngët e trimnisë. Të atyre trambet që janë rënë në luftë e këndohen për çlirimin e të Mujit e të Halilit e të Gjergj Lesanisë, ty ndoshta e ke lexuar në libra, po Po, i kam lexuar nga sigurisht edhe lahutën e Malësisë të Gjergj Fishtës. Ashtu da. Aty pra në atë lahut i gjen tëna. Qyro kam i libri të si unë tash e kom marrë, me mësu këngët e vjetra, se i ka të shkurt, ky shkrimtar i ka si të mendo. Këngët e Dukagjinit, edhe të Malësisë. Edhe sot mëson tekste këngësh. Po, po, i pse, ko, pse mos të di? Pse mos të di? Të lumt. Është diçka krenaria tonë Shqipërisë, më kom, mos propagandë Dukagjini zona veriu, deri te ju, Shkodra si shtu hiç punë. Nuk do është Nikolla me marrë prej, prej, prej Malësia me shku me drejt te ura e Zogut. Merë atje në minut ku i një kthy ju marrë kena. Ka pa vu kur fite. Dukagjini se ka lënë. Zotri Ndue, këto ditë u pranua edhe lahuta pas xhubletës në UNESCO. Si Për jeni mua ndjerë? s'ka krenari më të madhe në botë. Unë e marr këtë lahut, shkoj në Itali me zë. E marr atë atje se në atje hiç, e bie prapë këtu. Është kre, është krenaria e malësorit. Pse jugu ka kapu, një këtë kapuç e ka rrash, e ka të këputëm. Edhe lumjonët e kanë të këputëm. Malësia se ka të këputëm, se i thotë i kom bjesht me borë atje, ma e pajnë. Do më thënë kjo është simbolika. Simbolika fisit që e mbajnë malësorit. malësorët. Kush është burr me kapuç, ishte si e komun, të di se është i Kelmendës o i Dukagjinës ose është edhe Gjakova i ka ishtu. Po i bajnë më të mos ata, kapuç. Edhe të lushin dëve. Si u Edhe ndjeve? kapuçi nuk vetë kështu më jetë kres, po vetë në në djatë gjithmonë. Çka do të thotë kjo? Që do të thotë? Të se jam, do me thonë, zemra është në të majtë, në në djatë, do me thonë, më në të kapuçit i ke ra burri pushti 500 metër larg se ko ka zemrën. Edhe kanë palon burrat në Dukagjin në Malësi të madhe ka qotën i tu. Që janë kanë sjell burrat dikur. Kur janë prej në shpatë e ka kap krap për ka për ka qotët e i ka prej kryet e ja ka marrë zitë në duhet. Është dhe dreu i vogël si ja ka prej kryet. Mjeti të uzit, shteu të ka shku ka hap majt Kelmenin. Pri gatres nusësh. Dhe dreu të i këtohet kënga. Edhe ati sot. Edhe sot, derisa lahuta është pranuar në UNESCO pas saj sa vitesh Po. të deshi të na marrë Serbia, Po, po. si të vetën, çka kishe me thonë? Serbët nuk janë serb ata si kanë do prej tash këtu. Se gjysa e shqiptarëve, Malësisë madhe këto prej Fukaradhekut, në kohën e Turkut, kanë thyer kufit edhe kanë ikë. E dolën atëherë me me pjesë shumë e madhe në Malësi. Këta u hapën arena. Edhe për më nënshtruar ser atje serbit e këtyre u detyruan me harru edhe gjuhën, me marrë edhe lahutën me vete. Por ata nuk i bjen lahut si bjem na tash kështu. Si si i bjem na lahut kështu. Ata i bjen me si çiftelis, me gishta. Por ajo faktike nuk është këmbë e tyre. Janë shqiptar. Ata si e kanë kërkuar me qit aty lahut. Janë shqiptar, Shqipërisë ka herë. Të asimiluar. Të herë po. Si kur janë ata në Itali, si e thonë janë ata shqiptar. Kur kanë shkuar në 93-shin atje si kanë afruar asnjë shqiptar, si kanë shkuar me raketa me këse punë. Tash thonë po, se toka shqiptare është e pashfrytzuar, në kur kanë është është ari tën bosën tokë shqiptare. Por nuk di me, me nuk ka kush. Zotrin Ndue, diçka për fund, diçka për fund të bisedës për lahutën. Çka do t'ju thoshe shtetit, Shtetit i thonë ke njerëzve shqiptarëve? Shyqyr Zotit, si kje predashnila shumë i fort, shumë i fort, me lahutarët leshë, edhe të Malësisë madhe, bon qa bon e kthyn lahutën të na. Amanet ja u lanë të rivet si mos të harrojnë. Ta punojnë, herë të bukur, herë të keqe, herë të mirë, veç ta kenë vorën në shtëpi. Një shtëpi si s'ka lahutën më nuk është shtëpi. Qa është në zonë jetu derisa kanë në gjaku. Një shtëpi po lahut, po lahut mirë. Po më ka të kjo vlla sot, kam lahutën shqiptërie të nama. E kam nuk u bie të nama. Por uj kam se du me kanë malësu. Kur thishte më, më thonë, shyqyr Zotit se gjitha e më. Faleminderit shumë për Edhe për bisedën. ju.